10 gjëra që nuk lejohen në Arabinë Saudite. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një britanik është liruar nga një burg i Arabisë Saudite pasi ishte burgosur për posedim alkooli. Arabia Saudite është një shtet ku kushtetuta është e bazuar në Kur'an, prandaj nëse njerëzit kanë probleme me ligjin është sepse kanë shkelur ndonjë rregull të shkruar në Kur'an. Sidoqoftë, kjo është lista e gjërave që ju nuk lejoheni t'i bëni në Arabinë Saudite. 1. Filmat pornografik. Të kesh filma pornografik në celularin, tabletin apo kompjuterin tuaj mund të të shkaktoj probleme shumë serioze në Arabinë Saudite. Edhe ilustrimet e veshjeve të ndryshme të njerëzve, e sidomos femrave, janë të ndaluara. 2. Të fotografosh ndërtesat. Nëse mendoni se ju kur shkoni në pushime jeni të lejuar të fotografoni gjatë gjithë kohës, ju jeni shumë gabim. Fotografimi i ndërtesave qeveritare, bazave ushtarake dhe pallateve është i ndaluar. Gjithashtu ju nuk duhet të fotografoni njerëzit vendas pa lejen e tyre dhe kur mos e drejtoni kamerën nga femrat. 3. Ngrënia e bukës, pirja e ujit apo lëngjeve si dhe pirja e duhanit në publik janë të ndaluara. Ramazani është muaj i 9 i kalendarit islamik dhe kjo do të thotë se duhet të agjerosh për 4 javë. Prandaj është ndaluar të hash, të pish ndonjë gjë, përfshirë edhe duhan, gjatë muajit të Ramazanit. 4. Sandiq me produkte deri. Në Arabinë Saudite është ndaluar importimi i produkteve të derit, prandaj të bësh ushime që përfshin mish të derit është ndaluar. 5. Ndalohet të vishesh me të kuqe në ditën e Shën Valentinit. Është raportuar se dyqanet e luleve dhe të dhuratave janë të ndaluara të shesin trëndafila të kuq, apo ndonjë produkt me formë të zemrës në ditën e Shën Valentinit. Thuhet se kjo fest nuk është një fest islamike dhe mund t'i devijoj njerëzit. 6. Të shkosh në kinema. Nëse dëshironi të shikoni filmin e fundit të James Bond apo çfarëdo filmi, atëherë kjo është ndaluar. Thuhet se shikimi i filmave në kinema mund të bëjë që çiftet martësore të kenë probleme me vete për shkak të skenave të ndryshme, prandaj edhe është ndaluar. 7. Të mësosh ndonjë instrument në shkollë. Piano gjithmonë duket bukur në çvendin e ndonjërit. Por ligjëratat muzikore janë të ndaluara në forume publike dhe prandaj nëse ju mësoni, ju do të keni probleme serioze. 8. Të shkosh në fitness nëse je femër. Nëse brengoseni se jeni mbipesh, atëherë ju duhet të improvizoni diçka në shtëpi, pasi që fitneset private janë të ndaluara për femrat. 9. Të ngasësh makinën nëse je femër. Nëse dëshiron të shkosh diku, ju patjetër që duhet të thërrisni një taksi ose të ju dërgoj burri juaj, pasi që është ndaluar për femrat të ngasin makinën. Kjo për shkak se besohet se femrat nëse ngasin do të dalin nga shtëpia më shpesh dhe pa nevojë. 10. Është ndaluar të pini gjatë udhëtimit për në Arabi. Mos shkoni në Arabinë Saudite në ndikimin e alkoolit dhe kur mos pini në aeroplan. Dënimet për posedimin apo tregtimin e alkoolit janë aq të rrepta sa rezultojnë me burgim.